Maqedonia e pret me padurim ditën kur do të ndajë me NATO-n jo vetëm rreziqet dhe përgjegjësitë, por dhe të mirat e saj. Kjo është deklarata e presidentit të shtetit Gjorgje Ivanov gjatë fjalës së tij në qendrën kombëtare për artë në Otava të Kanadas. Ivanov, duke folur përpara senatorëve dhe përfaqësuesve diplomatik, ka thënë se ai është krenar që paqëruajtësit e Maqedonisë që ndrojnë krah për krah me Kanadan në misionin për siguri, për demokraci dhe për të drejtat e njeriut në botë. Presidenti ka folur sërish ndër të tjera për ngjashmëritë e Maqedonisë dhe Kanadas, respektimin e tolerancës, bashkëjetesës dhe respektit të shumëllojshmërive.